A do të ngjel ngarem, se është Milo. Unë do i këta flegjum, kush të vile të vi? Ishte në loj, e. Palaj, e da. Unë do i këta fle, kush të vile të vi? Ti bojmi dush, ati. Për që, vuj. Amore, bil për jashtë. Shoja uj në vokë. Tizë ndizë, ngritë, ndizë, të zë. Ajda, mi. Jiti që mishte, së kanë. Ajda, mi. Ajda, mule. Kam frisë do nga trotë zderi do të mojë. Kuj keni pethla t'jure? Hajde, more, për jashtë. Kuj janë pethla t're? Rines, mos luj as gjoktu se e vrek matë, ndali vetë. E arat me rik! Mos i prek të përdoli vetë. Se të mojë, se të mojë. Gaj. Hajë, dasë më njërë. Qu, hajë, hajde me mamin, qu. Dilë më jashtë, hec, hec, jashtë, e që shini kjo këto. O, dhe. E shta largoj një. Po, që të jam që i dirën. Po pisko. Dilë, që të duhet. A dilojën e dilojët ishte. O, dhe gandë. Pist, që shenë atë me të kapë rima. Kan? Vish një palë brekë zë uftove. A, kjo, Vish më i pi një palë brekë zë muftove. A, shumë! Ta shumë të gjumit, a dhe. A nuk e ftoft pa shpirtin e të unë, se nuk mërdhe. Pa i pak ftoft të ishë jashtë. E? Ftoft të ishë. Këtën me pithi është jashtë? Qka? Me pithi është këtën që të? Hirë, mas ullë, mas ullë, mas ullë që të pa u mojnere si. Zolla, qa të bëjnë? Mas ullë që ishte se të pa uërë. Jo, jo. U shpirtojnë e së poshë, u i gjetë tonë e onë e onë. Mas ullë. E, rri drejtë, vlarë. O, duhet më ullë me delikatetë. Jo. Jo, vëllë, së këtë jo. U hajtëre si të ti tre me rëmë që ka hikë botë, që në ullë burët me fletë. Ata gratë me fletë, i kënë me të burët të këtë. Dhe duke ranë borë për jashtë, është ptoft borë me të vërtet. Jo, kjo është ptoft. Ngejtë, se borë, kur bi borë nuk aftoft. Të ranë, ja. Oh, sot. E të se ku të zonë. Rejtën e rritonë. Shami bon e mërqiferis, parë shësot. Pashtë madhe në zërë që e boni. Thank you.
Pash zotën, shami boni kësaj qeftelije.